Mandam plakat. Kësh jeni me mirë jeni. E? Keni bërë plashtë e terë, jeni nëzirë. Jo ti më jo ti e bëdë zivet. Kështë të tashti. E, po jam mirë, tani të këj palati më ka i kura jo ishja vroma. Shë, riku në Amerikë, kokën mos e prukt. Zarbe e dreqit. E, dhe ke më marë gjën shapka, qiko qa vesh tani vesh të të mbesës. Po si, 20 palë shapka na 3.000 lek, bën gjashtë i të 20.000 lek. Më ka arë një shoqë në Kosovë, dhe të të pjek të një. E, të thërase, të thërase. E, o e fërë! E me tre jem se pas shkinat puthen, shqiptar ka të sputhen. E, kape madhe. Je, maj. Po dronë, mirë, të ke më tre mirë. Ullu, ullu, mise edhe, e stoli në lishtë e së palatit. Po mirë jeme. Të gjithë mirë jeme. Mirë, jo e në mirë. E, shqiptar me tre jem. Se qatë, o sa rje, po, hajta je. E? Qëfëmi ke? 36 më të raje. Na me nësa theme? Pe, 36, pas me qenë gjithë jetër me këmë hapëme. Për shtot jënë të mëjtë, tjertë jënë të meftarit, bakshyrë të temë. Na me na, posime, posime, ku të dhe futë është ime, po përse me pjellë buri. Ja, jë qëkem, jë buri s'pjellë, për qëtë të tërë. Meftari au kanë Zvicër, au kanë Gjermëni, au kanë Zvicër, në Amerikë të në jonal me gratë. Tjera i kofë, mi trupit se për të rafte, jë me mu krejtë, nuk i ka. E, po përse kondicionerë të që më traqatë të Mërater o ka! Mërater? Mërater o ka, no! Po ki, bënd të mure, apo vetëm pilë të mërë? Je, mërët breksha për të mirë trupit se të rohë! U të befte, më të... E pasha zëtin, qëfar burri e kom pasën? I mire... E pasha zëtë, që si burri kur s'ka... Ashtu... A, të shukon... I mire, gjithi, e... Dere që ka, e hjeshëm... Që shukon mi të... Tëra po konë më të rajem. Qa ishte me? Tëra po konë që ka që ne. E po të kësoj i grua e botë se ka pas burin trapu në këtë... Më të rajem, mëri. Pa tëra po konë? E? Trap. Trap e ke pasu me? Për lëtë që ka jem tëra po konë. Qa temi? Lëtë që ka jem pash. Të befte motra se ma thua dhe në sytë me gjilisit. Ato lëtë që ka të erotë që ka të... Ato futi ande ma thanë në miftare dhe gjave. Më në tregomo, e të gjave që atë mu, të një me karakter, një me dhe një me dhe një me dhe një me dhe. Më të rejmë, dërë ka... Lërë lave banale me mua. Jë, ka dalë në gjëmaj fëllëm si shyqë. E, lëgjë këtë me thonë shatë, me njërë të na për dyre të atjen kësë. E, lafi mirë. E, thashë mos më ngope me bëndë. Jë, me i qëfarti. Se shgo gjakrua me tje dhe një kojqire kështu. Qire që për thëmë, hire, pore më roma, qasi që the, qasi e vetë. O njëm gru e leje. Vetje qasi, mu mësë më thuaj ashtu. E mera nëpulla me gjyqe. Po je zonjë me, ja vise e mirë me, do me the një kojqire me. E, ashtë për më. Ajde sa ta gjej mua beti me këtë, po do t'ikë shpet. Po do rish, do rish, kohë këtu në Shqipërinë. Për, vëlla këmenajt i morë të djali mirë, bëllo kënavë. Sa do rish me? Gjithë këmenajt, po më pilqenë të rona dhe u zëva ty që gjitha. Po që lashtë të rrëpë, dhe këtë rrëpë. Po mirë me mirë, po ke qene, unë 14 fëmi kam pasë. A uj, paqë me. 14 fëmi të gjithë martuar me një bre mbeso, jo, sa janë këtu në sa. Po të të katër burra, me katër burra i kam pasë, dy muslimane e dy kaurë. Po me të rajem, a
ta ka urt zbohen synet, mos u do dal, shuja la hej. Po s'kishi pjesë për me jo. Na, po kështu, më duket sigur, ë, ke qenë zonjë kur ke qenë neri. Kur u kanë zë zarifë, re, më të rajë, për shpia plët dhe gëru. Lacha i bjë, he. Ajo e proporcionët e kompas, 80, 60, zët veç këtë pa kompas veç. A, të kuptoj të i dua. Pak e, dira vëgjë, të lere dhe madhe. E ka, tu me se matra e të. E, mu jama, po se mi gjehesh dhe me. Mëri e deshta me dveç, sa janë. E me që do fëllë, e me, fëllë i modës. Këtë së dhe më thiri me pi kafe kjo këtë nalë që e ko banese. Ajo kurva aty me? A? Ajo kurva? Jë, mëj, kjo këtë nalë ta? E, rotë kurve është. O? E... Dhe mua abet me të? Jë, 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 me putane më së më të mua. Jo, bës ka, e dhe me të dhe me mua. Jo, bës ka. E me, qa do me? E, kjo këtë pësht. Kus me? Kjo këtë sëtë kjën. Qika më dhiri, hajde tha me pi kafe. Ajo, po kujtë me? Që e me flekuqe tjere. Ajo është kurva me madhe në tira. Me të tere tre. E me sake, së përgjene, e kjera, që ta, ta, e kja, në shokët, zove tre. Mo, dhe, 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 se zbën ashtë të marët. E ti sa bëna jo me, është da shlore sa ti ku të hendë me. Shui mëri, më sëmë të në gjopi të hendë. Shuaj sa ti ku të shua, jo unë. Po, është zëtë. E da shlore sa ti ku të hendë. Zëtë për në usë e këtë mirë. Kam si motër ma... Na me, na! Po kjo, si ku këllaj të vajza, djali, me atë nuse që pasa diku, një të në pëllere. O, kalëzëm, ndesh në ajë sen, për, nuse në kalëzëm. Me duhet mua bëdo dashke të rikit të mëtërën. Ani, të kam si shëqe, të kam si mëtër, kalëzëm për nusën temë, se nuk e në gjëmë mirë që a punë e sotë. Shumë të mirë ke nusën në mirë. Pëllë, pëllë, ane, desh në ajë sen, pëllë që të krejtë që të. Shiko se më ndjerë lafi se të këllë. Më lafë, që në zërë Ten piu kafe në shpinë time. Po se mos në zjerës lafe. Êshtë fëllë, kërë pa këtë fëllë. Dhe më tha mua vetëm mos më artha jo vjera në Kosova. Se do t'jetë 3 kilo vaj në digan, do t'a vëlloj, do t'a djegi, do t'ja hedhë mu në vesh. Dhe kur të dalin në balkoni, ti fusin një në brapa e të vdes në vend. Zaren! Zaren, zarife, i kom thonë djeli tem ta gjëna në atë Kosova. Se më se mërë shqipnë. Ja kom dhonë pavarësin, krejt ja kom dhonë i ka kjetë për të. Hajde me, hajde, po për kokën e fëmijëve se ka mundonë pavarësin e Kosovës me. Ska vyn pavarësia se po shkej gosët. Name, ku vete, iku, ku vete, name. Kërme, zërë, tiron, kërës këme ardhë. Name, na jo, ande, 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 ime, ande, po ku shkon me kyqe. Në Kosovë, aj, Kosovë. E sinqert, me sinqert, e shkreta, e? Unë thash do të andi që për 24 ore, a i ku me një herë, jemi më...